Krye parlamentari Ilir Meta ka qenë në Shkodër në një takim me rinin e Lëvizjes Socialiste për Integrim, ku prezent ishin edhe këshilltarët e kësaj force politike në zgjedhjet e 21 qershorit. Gjatë këtij takimi, Meta gjatë fjalës së tij deklaroi se të gjithë kanë detyrime këtij qyteti. Dhe Bashkia Shkodrës mund të bëhet një model i shkëlqyer i zhvillimit, i hapjes ndaj qytetarëve. Që ata të thonë fjalën e tyre për buxhetin, të thonë fjalën e tyre për shpenzimet, të thonë fjalën e tyre për investimet. Në mënyrë që kryetare e re Bashkisë Shkodrës, këti bashdarit, këtë mundësin që përmes Bashkisë Re të ndjek politika konkrete për rinin që nuk janë ndjekur asnjëherë deri më sot, për të mbështetur hapjen e mjaft aktiviteteve të cilat do të shtojnë vendet e reja të punës, e në radhë parë për të rinjtë dhe për gjithë ata që duan të punojnë, po njëkohësisht edhe për të rritur gjitha mundësitë për arktimin e rinisë dhe për t'i dhënë mundësi të rinjve të shfaqin talentin e tyre dhe mbi gjitha të kenë mbështetje për ta zhvilluar këtë talent në të gjitha fushat, në sport, në art, në kulturë e kështu me radhë. Për ta bërë Shkodrën akoma më të jetueshme, për ta bërë Shkodrën akoma më të gëzueshme. Ndërsa kandidatja bashdari deklaroi se në derën e bashkisë do të hyjë për t'i dhënë zgjidhje problemeve të këtij qyteti dhe jo për interesa të ngushta. Diçka shumë më të madhe se sa interesi i vogël që gjithë secili ndoshta e realizon në një mënyrë apo një tjetër. Nuk hym aty në atë bashki dhe është e sigurt që me 25 qershor, sa të mbaroj krejtësisht procesi, gjithë sa jeni këtu do jemi duke festuar aty brenda. Nuk hym aty brenda. Nuk hym aty brenda për të rregullu gjërat e vogla, por hym aty për t'i dhënë zgjidhje Shkodrës, për t'i dhënë zgjidhje zhvillimit ekonomik të Shkodrës dhe kemi linja të përcaktuara mirë që kanë muaj e muaj që përpunojnë skuadra jonë e programit. Programi nuk është për këtë bashdarin. Programi nuk është për emra specifik. Programi është për qytetarët e Shkodrës. Programi është për të rinjtë. Dhe së bashku do japim ndryshimin Shkodrës. Ka nevojë Shkodra me ndryshu dhe jo thjesht me fjalë. Kur themi transparencë, çfarë ne kuptojmë me transparencë? Shumë herë kemi dëgjuar fjalën transparencë. Shumë herë kemi dëgjuar përfshirje, pjesëmarrje qytetare. Po aksioni konkret, cili është? Kemi dëgjuar zhvillim ekonomik, punësim. Po aksioni konkret, cili është? Kemi dëgjuar bujqësinë, blegtorinë. Po aksioni konkret, bordë kullimi, njëra tjetra. Si vërtetohet ajo çfarë do bëjmë ne nesër? A kemi një kontratë me qytetarin ne? Ne kemi nevojë ta shohim me një frym tjetër. Ka nevojë që Shkodra të shkojë në drejtimin e duhur, në atë drejtim ku bashkëpunimi me qeverinë është maksimalisht i mirë. Ka nevojë të jap një alternativë zhvillimi fëmijëve të vet Shkodra. Nuk ka nevojë Shkodra më të jetë një tifoze rëndomt e luftrave politike mes dy partive. Shkodra ka nevojë të shohë zhvillimin me sy dhe ky zhvillim shihet vetëm nga drejtimi i duhur. Në takimin me rinin shkodrane ishin pranishëm edhe kandidatët e LSI-s për Këshillin e Ri bashkiak, si dhe strukturat e LRI, Partisë Socialiste dhe Fresh